Duke shpërfillur institucionet qendrore të Republikës së Kosovës, Serbia ka nisur një tjetër projekt në Mitrovicën e Veriut. Të martën këtu në Mitrovicën e Veriut ka nisur rënimi i objektit të shkollës së vjetër që së fundi mbante emrin Branko Radičević për të liruar hapësirën për objektin e ri të Universitetit Paralel të ashtu quajtur Universiteti i Prishtinës. Objekti i ri i Universitetit Paralel, si pas projektit të publikuar nga e ashtu quajtur Azyr për Kosovë në qeverin e Serbis, do të ketë 5 kate me një hapsir të përgjithshme prej 10.500 metra shkatror. Për post rektoratit të ashtu quajturit Universitet i Prishtinës me seli të përkohshme në Mitrovic, kjo zyr njoftoj se aty do të vendosen edhe Fakulteti Ekonomis, a i Shkencave Natyrore dhe a i Juridik. Projekti, si pas udhëhecës të kësaj zyre, është dëshmi se qeveria e Serbisë po investon në të ardhmen e fëmijëve serb në Kosovë. Me fillimin e realizimit të projektit për ndërtesën e re të universitetit, ne po përmbushim një tjetër premtim që presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, i a ka dhënë popullit ton në këtë provincë në fund të shkurtit, në një takim në Kurshumli, a i tha se shteti do t'i ndante parat për ndërtimin e këtij kompleksi arsimor. Ministria e Arsimit e Azyra e Kryeministrit nuk kanë kthyer përgjigje në pyetjet e televizionit lidhur me këto zhvillime. Shkolla që mbante emrin Branko Radičević ka rreth 15 vjet që është zhvendosur në një pjesë tjetër të qytetit dhe objekti kishte mbetur i zbrazët. Banorët shqiptar të lagjës së Boshnjakëve, e cila është më pak se 5 minuta ecje nga objekti tashmë i rënuar i shkollës, thonë se deri më 1999 në të është mësuar edhe në gjuhën shqipe. Kjo shkollë ka mësuar në gjuhën shqiptare përpara. Ndej para lukte, mas lukte, dhije se që shka ndodhë, ju s'ka pas, kam qenë në strukturat paralele dhe nuk ka funkcionuar në gjuhën shqipe. Në gjuhën shqipe kam funkcionuar shkollat, ves me kontinjerën e kodrën e minatorve. Dej 99 ka pas edhe shqiptar edhe sërpë. Tash 599 se e knjena nuk ka pas shqiptar, vetëm sërpë. Shqiptarët e kësaj lagje, e cila nuk ka shkollë shqipe, kritikojnë qeverinë për lejimin e punës së institucioneve paralele të Serbisë dhe investimet në to. Kjo është neglizhenca e punëve të qeverisë tonë, që nuk interesohet për anën veriore. Kjo është. Bjen edhe sistemet që janë ilegale. Universiteti Paralel në Mitrovicën e Veriut, sipas mediave serbe, ka rreth 7.500 studentë. Përveç universitetit, Serbia është duke investuar edhe në projekte tjera ilegale si lagja Lugina e Diellit në Zveçan, ndërtesat e banimit kolektiv në Mitrovicën e Veriut dhe të tjera.